Ke patur një cast aktorësh të njohur gjithashtu në Policë për Kokë, si Arben Baraktari, Nik Xhelila, Olsi Byllyku, e të tjerë, pa dashur, pikërisht Alfred Trebicka, pa dashur të lë askënd pa përmendur, sepse të gjithë kanë qenë ata që e kanë bërë filmin. Nuk mund të bëhet dot vetëm me një protagonist, absolutisht. Por, si ke përzjedhur personajet, aktorët, ka qenë vetëm përzjedhin nga ana jote, apo? Kryesisht ishte nga ana ime. Mm-hmm. Ne kemi një tabel të bardhë të studio, po themi, mm-hmm. dhe aty i kam vendosur fotot e secilit, pa i thënë akoma atyre për çfarë bëhet fjalë. Domethënë ishte një pak a shumë manifestim, le ta quajmë. Kisha vendosur fotot e secilit për secilin rol dhe maksimumi ishin dy maksimumi ishin dy opsione për secilin, maksimumi. Dhe të gjitha planet A që kisha, në 95% kanë dalur. Pra plani A që kisha, pa ja propozuar akoma rolin, mbase qëllova në shenjë, mbase kisha një intuit që do i shkonte, do i qëndronte, do i pëlqenin. Mezi përisja të punoja me ta, kam mësuar nga secili, jashtë masë. Më trego pak reagimin e tyre, si ishte në momentin e propozimit të rolit që ke folur për filmin. Ishte shumë më dashamirë se ç'prisja unë. Unë kisha këtë stepjen, duke përdorur këtë termin gjithmonë komercial. Dhe kisha këtë stepjen që treqeriku për i tyre që janë aktorë, statusi, apo themi në gjithmonë në vepra serioze, mendoja mos do e parajgjikonin pak këtë zhanërin, po në fakt ndodhi e kundërta, tek ata si artist vërtet nuk i intereson shumë zhanëri, intereson materiali. Dhe materiali ishte i qepur, dinjitoz dhe nuk parajgjikuan më shumë. Asë nuk më parajgjikuan mua. Cilat ishin përgjigjet e tyre? Na i bësh pak më të dukshme edhe për ne, që jemi kurioz. Përgjigjet? Po. Po për shumë, unë më skeptiku isha me Benin, me Arben Baraktarin. Sepse ishte edhe në distancë. Okay, dhe nuk po bënim dot një komunikim përballë. Që të shikoja reagimet apo të shikoja... Jeton në Francë, nëse nuk a bohem. Po, edhe nga që ishim gjithkohës me telefon dhe duhet përqendroheshin gjithë shisa tek zëri për të kuptuar çfarë qasje kanë ndaj këtij filmit. Dhe i thoja gjithkohës, i merja shembuj të tjerë për ta lehtësuar pak dhe im thonte Aldo, pa problem, e kuptoj. E kuptoj, nuk ka asnjë problem për mua, që është ndoshta e ka kuptuar dhe tensionin tënd si një regjisor i ri duke i ofruar një skenar një aktori me famë, le të themi, dhe eksperiencë absolutisht. Edhe ambos. Dhe tjetër përveç Arbenit, cilat ishin reagimet? Nik Xhelilaj për shembull. Po Niku për shembull, Niku, duke qenë që Niku ka vite që ka ikur, jeton jashtë, Niku ishte si një në sirtarin e dëshirave. Edhe thoja, po le të jetë aty, ta shikojmë. Mbase mund mos bëhet kur, po le të jetë aty. I gjetëm kontaktun, fal një miku tim që ka mbaruar deri këtu, i cili e ka kushëri. Dhe flas me Nikun dhe unë i propozoj një rol tjetër, gjithmonë në këtë paragjykimin tim që do jetë i zënë dhe mbase rëndësi ka ta kem, sesa mos ta kem fare dhe i jap një rol, i propozoj një rol më të vogël. Dhe më pak impenjim. Më pak impenjim, okay. Më pak ditë pune, t'ja bëjë edhe më të le. Po. Mos jap shumë arsye për të refuzuar. Dhe në fakt Niku e tërheq. Niku është shumë artist për mua dhe ka një intuit të frikshme. Dhe e tërheq roli Maxit, më thot, shiko këtë, thot, sepse te ky unë kështu kështu kështu. E gjej veten. Po. Mm-hmm. Edhe punova me të, bëra pak si i vështirë kot. Okej. Okay. Mirë, tani mund t'i themi se gjash realizuar. Ja, bëra pak si i vështirë kot, po që ishte kështu no brainer, si thot amerikanin, do më ishte pa shumë tru, që i rinë të jashtë masë. Okay. Dhe... Pra një, ke kohë 20 ditë, po, tha, në shtator kam ca projekte, po tani jam kështu.